Nu ka normalitet e grupi parlamentar, duke thënë se të përjashtuarit, të pezulluarit nuk janë pjesë e grupit, në një kohë kur edhe pjesa tjetër e grupi parlamentar, ata deputet që për hir të vërtetës dhanë një kontribut të çmuar në largimin e Bashës, deputetët që i kërkuan largimin atij pas datës 6 mars, ishin përsëri në një linjë duke i kërkuar zotit Alibeaj të normalizojnë grupin parlamentar, të diskutojnë për çështjet e rendit ditës, të diskutojnë për problematikat që kemi në bazë, të jemi gjithë përfshirës në procesin zgjedhor, por të gjitha këto për zotin Alibeaj nuk kishin rëndësi, për zotin Alibeaj kishte rëndësi vetëm mbajtja gjallë dhe ndezur e konfliktit brenda Partisë Demokratike, brenda grupit parlamentar, që ky konflikt përçohet edhe në bazë. Megjithatë është një konflikt që mbi të gjitha i intereson askujt tjetër përveç se status quo, sigurisht për status quo nuk kuptoj këtu kryeministrin e vendit. A keni ju mjetet në dritën dhe fokusin edhe të përgjegjësisë ndaj qytetarëve për t'i dhënë atyre opozitën që ata kanë nevojë mjetet për të neutralizuar zotin Alibeaj apo le të themi këtë linjë të përçarjes, dhe cili është qëllimi final i tyre, të ndajnë, të krijojnë një fraksion të PD-s, të çajnë grupin parlamentar, cili? Mjetet janë. Mjeti më efikas ka qenë dhe mbetet vota. Vota e demokratëve dhe mbështetja e demokratëve. Ne e vërtetuam këtë në datën 6 mars, e vërtetojmë në një proces zgjedhor gjithëpërfshirës do ta quaja, ku vazhdon procesi zgjedhor dhe nuk ndalon me përqindjet lartë të demokratëve, pavarësisht atyre problemeve që gjithmonë kanë ekzistuar te Partia Demokratike dhe çdo subjekt tjetër politik në raste të zgjedhjeve. Kjo ka ekzistuar dhe kur ka qenë në normalitet Partia Demokratike, ka qenë në pushtet madje që kanë pasur interesa gjithë demokratët dhe kanë qëndruar të bashkuar, përsëri ka pasur të mërzitur, ka pasur nga ata që s'marrin pjesë në procese zgjedhore, ka pasur nga ata që janë ankuar, por gjithsesi procesi ka vazhduar. Pra një dhe gjë ndodh edhe tashmë. Ky është mjeti, është vota që do të kulmojë në 30 prill, në kuvendin e 30 prillit, me zgjedhjen e Këshillit të Ri Kombëtar, ku do të vazhdoj me zgjedhjen e kryesisë të Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe madje mandej do të vazhdoj me zgjedhjen e kryetarit Partisë Demokratike me një antargje vot. Pra, ky mekanizëm do të funksionojë, ka funksionuar, do të vazhdoj pavarësisht problematikave dhe pavarësisht shkopive në rrota do ta quaja tashmë me gojën plot që vendos zoti Alibeaj, zoti Bardhi, që janë një dyshe tashmë që kanë dalë hapur thjesht në ato pozicione që kanë, vazhdojnë linjën e zotit Basha. Pra zoti Basha është larguar, bëri një hap pas jo në mënyrë të ndërgjegjshme, zbatoi vendimin e kuvendit mjedhjetorit i detyruar nga fuqia e demokratëve, por me një agent të paracaktuar, zoti Alibeaj dhe zoti Bardhi vazhdojnë në të njëjtën linjë. Kjo mendoj që do të marrë zgjidhje absolutisht në ditët në vijim, në vazhdim. Zoti Alibeaj, ne kemi thënë që nëse vazhdon si kryetar i grupit parlamentar, vazhdon për efekt të statutit, duke qenë aty si nën kryetar i grupit dhe duke qenë një proces zgjedhor, unë mendoj se nga ana statutore do të marrë zgjidhje më njëherë pas 30 prillit, ku kuvendi kombëtar do të zgjedh Këshillin e Ri Kombëtar dhe Këshilli kombëtar do të zgjedh kryesinë e PDSH-s. Kryesia e PDSH-s do të mbledhet, do të zgjedh nën kryetarët e rinj të Partisë Demokratike dhe automatikisht një nga nën kryetarët e Partisë Demokratike është kryetari i grupit parlamentar. Në atë moment zoti Alibeaj nuk do të ketë më të drejtën, nuk do të ketë më as mundësinë që të abuzoj me detyrën që ka për të treguar tek demokratët se grupi parlamentar nuk është i bashkuar. Pra grupi parlamentar është i bashkuar, se janë demokratët bashkuar, normal 2, 3, 4, 5 apo edhe 10 deputet dhe t'jenë pak rëndësi ka numri deputetve, do të quaj unë, rëndësi ka numri demokratëve, fryma që është në bazë, ajo tregon se si është Partia Demokratike e bashkuar apo e përçar, pavarësisht problematikave që ka. Ne që jemi tek Partia Demokratike në raport me bazën, por edhe me bazën amerikane në Tiranë, zoti Baçi, duket sikur ambasadori amerikane një zotin Alibeaj, një lëvizje ajo e turpshme dhe e diskutuar sigurisht si e tillë për mbi gjitha mos njohjen e vendimit të gjykatës, por nga ana tjetër duket se raporti i fundit i Departamentit Amerikan të Shtetit i jep drejt, le të themi, linjës së qëndrimit të Komisionit të Rithemelimit. A keni mundësit në këto çaste për të bërë një ndarje të tillë? A keni një qasje ndaj, le të themi, problemit amerikan në Tiranë? Mendoj se është